rrit në Turqi, a ti gjatë hulumtimit dhe ke përmend edhe më herët, e përmendni edhe Visari, tham ka rënë sy Medical Park, do të thonë kanë. I kemi këtu ilustrimet e dy spitaleve edhe shpenzimet që janë paguar nga Kosova në këto spitale për shërbimet për gjatë viteve. Spitali Medical Park prej vitit 2016 e tutje deri në vitin 2020, dhe më thonë, vitin 2016 i janë pagu 500.000 euro, në vitin 2020 2.641.000 euro. Dhe më thonë, kjo është një spital që i ka marrë në vitin 2018, 2019, 20, ka 2 milion euro prej shpenzimeve në Kosovë. Dhe me heret, nëse nuk a bëj një vit para prakisht, ka qenë dikon rrëth 50.000 euro. Dhe më thonë, 2015 në ka qenë komplet pa përfilshme. Pa përfilshme, kanë qenë spitalet turke, kanë qenë të pa përfilshme, dhe kur po flasim për 2.600.000 euro, ne nuk e dim sa këtë janë borqet. Do të të ajo mund të jetë 5 milion brenda ati viti, sepse ta shte janë grumbulluar borqet. Dhe këtu pe kalkulojmë vetëm vlera që janë paguar për pagesat e ekzekutuara. Në vitet para prake nuk kemi borqe. Sepse borgji në vitin 2018 ka qenë si pas një raporti të fondit që është në webfaqe, ka qenë 3 milion euro. I gjithë borqe ka qenë 3 milion euro. Pra mundësia që të kenë shumë borqe për spitalit turke është vështirë, ose nëse e krahasojmë me borqet aktuale. Është edhe një spital tjetër. Spitali MPL Saglëk. Në fakt, tu duhet të sqarohet se ne këta janë spital rrjet i njëjtë i spitalesh. Medical Parku me këtë është rrjet i njëjtë i spitalesh me shoqëri aksionare. Po se që mu dëkë interesant, kure tha Visari, tha ata ti ofrojnë disa, për nëse këta janë rrjet me njëjtë i pranar, për shambull, disa spitalesh, kë është Medical Park me emrat ndryshëm, është Liv Hospital, të gjithë e kanë, janë shoqëri aksionare me të njëjtë strukturë, por vetëm dalojnë në lagje. Një nga pacientët që ishte një ditë, një familje që ishte një ditë në këtë vë, sepse ka pas shumë qytetarë që kanë ardhë, e të regoj në mënyrë duke qeshur banalitetin e kësaj qështje. Tha, në të regun në fënd për një spital me mahal, me numër deres, me krejta që tybe kur kush në Turqi se dhe në ato, tha këta e deshen edhe numërin e rrugës, në qëfa rrugë është spitali. Kjo e të regoj një raport të relaksum, pas taj një